Çmenduria në Vlorë, rritet çmimi banesave me pamje nga vila e Trump, ja sa ka shkuar metri katror. Dhëndrish presidentit Amerikan Donald Trump, Jared Kushner, i njoftoi muajin e kaluar planet e kompanisë së tij për të investuar në Ballkan, ku përfshihet edhe Shqipëria. Kushner, një ishndimës i lartë i Trump, kur ai ishte president, krijoi firmën e investimeve pasi u largua nga detyra në vitin 2021. Projektet mund të nxisin ekonomitë lokale duke joshur vizitorët, por ato janë përballur me kundërshtimin e vendasve që kanë frikë se do të dëmtojnë mjedisin ose në rastin e Beogradit do të kërcënojnë vendet me rëndësi kulturore, shkruan agjencia e lajmeve Reuters. Kushner i paraqiti planet disa javë pasi Parlamenti i Shqipërisë ndryshoi një ligj që lejonte qeverinë të jap leje ndërtimi në zonat e mbrojtura për hotele ose resorte me 5 yje ose më shumë. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dreda përshëndeti projektin e Kushnerit, i cili përfshin porte, jahte, shpishina dhe vila ekskluzive, duke thënë se ai planifikoi ta kthejë qytetin në një destinacion turistik të nivelit të lartë dhe u zotua të mos dëmtoj mjedisin pa investim, si do t'i tërheqë gjithë ta njerës që vinë këtu dhe zgjedhim Vlorën, tha Dreda. Planet e Kushnerit, të cilat vendasit i quajnë vilat e Trump, tashmë po bëjnë buj. Agjenti pasurive të paluajshme Flori Ibrahimaj tha se çmimet për apartamentet me një pamje të mundshme mbi truallin e planifikuar të projektit tashmë janë rritur midis 1.000 dhe 2.000 euro për metër katror. Në Serbi, Afiniti planifikon të financoj një projekt luksos në Beogradin qëndror që do të përfshi një hotel, apartamente, dyqane dhe hapsira zyrash në vendin ku qëndron të selia ushtrisë populore Jugoslave derin vitin 1999 kur NATO e bombardoja të si pjesë e një fushate aerore kundër mizorive serbe në Kosovë.